administratës kushtetuse dhe ajo e vërtetoj nga instituti uh, komtari të rajgjimnis kulturore që ju kishte ardhur dhe që qeveria kishte mashtruar. Sot ne kemi bërë dhe seancën uh, para uh, disa ditër seancën e fundit ku parashtruam uh, pjesën e raportit, gjetjet në raportit dhe në ditët në vijim pres një vendim pozitiv i cili rëzon koncesionin e... Unë të... me ndojë që deri uh, për dy java, po javë në tjetër... Për dy javë shprejt gjukata kushtetuse besoj, për butrinti. Besoj po, për e shkon ne nuk kemi uh, prova të reja, ata nuk kanë një kufizim kohë, për ata mund të marrin kohën që duan, por koha optimale që dalin të tila vendime nuk i kalon 30 uh, dit zakmonisht nga momenti final i shqyrtimit. E kuptoj. Ajo që është evidente është shkelja e kushtetutës, është shkeljet penale që kanë bërë dhe gjukata kushtetuse ka përbal edhe një përgjësi shumë të madhe që lidhet me identitetin ton dhe me trajshgjimnin ton, sepse modeli butrindit është i dëmsh për vetën e vetë, sepse do të trajtojë nësër si trajshgjimni greke edhe gjetje do të pjenë nga një njëri që është anti-shqiptarë, Por edhe për modele tjera, se aktora, po kaloj butrinti, të njëjtë aktor apo aktor tjerë do të fillojnë, do të kërkojnë të gjithë zonat e trajshgjimnis ton kulturore në Shqipëri, Gjirokastrën, kruje në Meralë, sepse hapet një, e, një model e, e i pa preqetan. Jam, jam limit të kohës, por unë duaj një përgjigje më të përmbledhur për Sazanin. Si ju duket idea për investime në Sazan? Tani, Sazani ka një specifik që nuk është zonë e mbrojtur, mm -hmm. por është zonë ushtarake. Ndo shta kjo e ka ndikuar duke që në ushtarake për mosën mm -hmm. e mbrojtur. Unë jam e parimit që do duhet një transparencë, do duhet një garë në qofë se do të zhvillohet, kush janë përfitimet e Shqipëris, pra së mund të jetë përfitim që ndërton ndërtonë vilën x apo y Pra qëfar merë Shqipëria mbrapë nëse zhvillohet ajo zonë, si zhvillohet ajo zonë, dhe si arjet që të mbrohet parku, sepse është park komtar, pjesa ujore e Sazanit. Dhe të gjitha këto nuk mund të bë bëhe me marveshje tavolina, është duke ngërë një drek apo një darë, por duhet bëhe duke zbatuar standartet më të mira ndërkombëtare për cilat Shqipëria, pra transparensi ju thoni që duhet një transparens për të kuptuar. Për të kuptuar se çfarë bëhet këta. Nëse është një projekt i mirë, ja vlen. Nëse është një projekt që Shqipëria përfiton, që nuk cënohet të parku ku uh, ujor kombëtar që arrinë që të marrin maksimumin Shqipëria, pse jo edhe për turizmin? Po çonse është një projekt pasnat që përfiton X apo Y për lobim të zotit Rama, patjetër që nuk ka kuptim. Interesi publik vjen përpara çdo interesi tjetër. Ju falenderoj shumë zonja Zhupa që ishit me nejë,